Çevrem oraya. Hadi koş koş. Ha koş koş. Hadi hadi. Kim basketbolist ya? Sami yürü ya. Sami yürü hadi. Ya bre. Sabre hadi. Ya bre şakamı moçi yöne. Hadi basit iyi yakar. Oh bre. Ποιο είναι αυτό που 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 είναι Çüş mürü me femna moştu. Veh. Taş pedi yone. Taş pedi kuas. Sekreti. Se spolti spotisi mai mir i vitet. I kosi uves taş pedi. Ek se va trokën për mash edhe padel bukre. Bani padel bukre. Futbolisti mai mir i kosi uves. Dhe ke poja vgoda për editën. Gje bre, leve më sasi. A fit, a ju paguin shumë? Po. Po, po që faq paguit një shumë bërë në ufë që i ka nafta oshit bre. Gjeve më sa bo nervoz, leve bre. A bre? Leve se nuk na ushtron. Ha. Apo na ushtron edhe neve. Kon bre? Mu. Ty? Po. Trashe që shpo me dhënë temi ushtru që. Bani bre, që bënë mu edhe mu si kur këta, që shtu, që shtu, të mirë, që shtu. A e mirë për djo këtë bre, mu që. Që, e mirë, që. Që kila i ki bre? Unë a pas dhe. Që pas dhe. Unë a të dhe të kila si sa më vjetit femën bre. Ma bre, ma bre, mu si bënë nervës se nuk na ushtruin. Shka për të bënë bre me të ushtru? Me të bo basketboliste. Po shka mu bo basketboliste? Me fitu pare. Me fitu pare. Po s'kan mërek ta pore, bre. Kan, bre. Po që fa të pas një brek ta me pos, pore, blin ty o ka për viti. Mërek i me man që që kështë vesh një tëpe, kan. Edhe ton, gjuhën masha ti tupi. Kërshë banë në zavë, qavë, shtiu, anek ne, vesh një tëpe. Tu kon bre a buqë, që i brevi a vlet ta unve ka një tëpe, edhe s'ko nevoj, as mu shtiu, as mu zhu, as ku zhjo. Po s'kan pore, vesh një tëpe, kan. Zhe bre, nga shë nga gjutit. Hed bre si po shkujna. Shko qiti? Tivorit. Bu qoke si Prishtina se. Hajde po shkojmë, hajde edhe ti me një vetë. Ku bre? Vjen mërë dhe? A një normal jo? Ha, shpëllena? Kur me juve? Qëta shpëti ju në kusht? Ha, sekreti. Se ku të vetë ke bali blerim, se ke pikojt sa mirë që gjithë këtë fërët. Ta shpëti ku o sekreti. Hes mërë? E të bukë të shkujna. Hajtë. Ha, bre. O, kjo ke veç për ashikë, se...